Naçë, tha, Tina Zber dhe një këtë faqe, një këngëre, një këngëtare e veriore. Përshëndes veriorët kudo që janë edhe në të ardhmen për ngelin në një copë. Në një copë, kështu, vend Shqipërisë, dhe ngeli vetëm për veriorëve. E kam bindje këtë. Për ne, malukëve, si që thonë, si që jam nga nëna ime. Maluk, po do t'i që në njerë kopërcia të shpëton nga edhe nga rrethanat e ndryshme historike, është dukur që në shqiptarët nga kopërcia mund të kemi mbijetuar si këmbë. E di më ndodh shpesh me gjithë tuaj që kam takuar gjatë jetës time, ose që kam pas rast të punoj, thonë, kosovarët thonë, janë më burra se shqiptarët. Nuk është se më bëhet qefi, po ndërkohë edhe ti ku në njerë mendoj, mos kanë të drejtë, se dhe ky patriotizmi bosh, Kosova, Shqipëria e një bashkimi që nuk është nërmar as një hap kur për të bërë, për kuntrazi gjithë politika tregon të kundërt, në njerë mendoj, po ka shpëtuar, kanë krijuar shtet në vetë ata, vëllezërit tanë, kosovar, shtetin e vetë me rregulla shumë më demokratike se sa shteti jo aktualisht, shteti am shqiptar. Po që si që ish mendoj që para laçi para kukësi. Kjo ishte sa për hyrje. Tani kam përshtypjen që qa vjen për dallë dhe qa kullin dhe janë të lumtur dhe tjenë o patronazhist o jo të zhvotus PS, se PS-ja ka dhe njerëz me integritet. Unë kam përshtypjen që po përjeton dhe një çare të brëshme, po të pa dukshme si parti. PS-ja më përpara ka pas figura me integritet, gra me shumë integritet, se janë kanë të ndisur tëra tani si pastruset e Ramës. Me qëtë respekti për pastruset. Flasë për nivelin e ministrave. Si salitaret e Ramës janë këta ndisur të tëra. Të tëra dhe të tërë. Nise unë jam gjithmonë me gratë. Shu që shok ndjes. Ndjekës që do ju bi rastit që shikoni videon time. Këtë video për bëjmë një qëllim analizi post-zgjedhore, sepse vura re disa fenomene dhe disa faktorë që nuk ishin identifikuar në zgjedhjet e kaluara dhe më vjen mirë që po fillon një farë zbulimi i disa gjërave që kanë qenë deri diku problematike dhe të fshira në shoqërinë tonë. Unë këto zgjedhje kam bërë një analizë para zgjedhore, para disa ditësh ku kam pasur bindjen time që janë antikushtetuese, kush të doj ta shikoj këtë video, se nuk po e ripërsëris këtu që mos ha kohë në këto minuta. Kam bindjen time akoma që janë antikushtetuese, sepse ashtu e parashikon kushtetuta që është shkelur disa gjëra, nuk po merrem janë vjedhur apo nuk janë vjedhur votat, sepse nuk kam këtu dokument që ta argumentoj këtë gjë. Pastaj edhe po të janë vjedhur, hajtë thonë po të kishte vaj 71 mandate, po. Tani themi 85 mandate janë vjedhur. Se shokën i të partive të reja, ju thash nuk kërkohet qeveri teknike pas zgjedhjeve. Po, nuk e di pse këtë vend gjithve i pëlqen në vetja o shoqen e. Unë besim kam të vajza këtu në këtë vend se të burrat. Këtu i pëlqen gjithve vetja, këtu duan gjithë ju për vetja në qef shpejt, duan të bëjnë si njësha, po të filloj vetë pëlqimi, i djegur që pa njësur. Ta një them drejtën dhe kryeministrit edhe gjithë qeverisë si ka fillu vetë pëlqimi, po për mua të mbaruar janë, po në këtë sistem kufom, janë në kufomat. O, quna duhet kishit bërë koalicion para zgjedhur me Partinë Demokratike me pak fjalë, ti kishit bërë mirë Rogalit, o kalamajt.
Sepse kush pranon të hyjë në zgjedhje me këtë sistem, do luajmë me rregullat e këtij sistemi zgjedhor. Tani gjithë lufta që është bërë gjithë këto vite për ndryshuar sistemin zgjedhor nuk u pranua. Ose mos kishit pranuar të futeshit në zgjedhje, ose të kishit pranuar me një qëllim të qartë, përfaqësoheshit me disa deputeta aty dhe ishin disa zëra që meritonin të futeshin, them drejtën. Meritonin dhe disa 2-3 veta më tepër të futeshin atë. Din vetë ato kush janë. E thash dhe në videon paraardhëse, me koalicion duheshin më pak vota për të bërë deputet, siç kanë treguar dhe i palë zgjedhje më përpara në 2021-shin. Siç edhe u bën. Në të njëjtën mënyrë siç ka luajtur LSI-ja më përpara. Tani Avers është një parti që ka mbjetuar tre qeveri rresht. Nuk bëjnë gjërat, ne do bëjmë kështu, ne do bëjmë, ose zgjidh metodë të tjera jashtë sistemi. Unë them të se më vjen keq, më vjen sinqerisht shumë keq. Për këtë që. Për sa i përket Partisë Demokratike, them drejtën, nuk më duket që ka spikatur më asnjë figurë aty. Shumë thonë është një parti në fundin e ciklit të saj. Kjo është për të parë, po mendoj që një herë e mirë nëse kreu i partisë që ka qenë gjithmonë Berisha nuk bën një akt përfundimtar që unë me zemër do doja shumë ta bënte dhe shumë njerëz tjerë që vinë nga një realitet i pamundur, shumë i vështirë. Kërkonte një herë vetme, edhe nëse vjen ndonjëherë pushtet, po nuk e besoj se do vi më, po edhe nëse nuk do vi më kurrë, bënte një akt fisnik, të kërkonte hapjen e dosjeve. Fillonte një proces, duhet të fillonte një proces për hapjen e dosjeve në këtë vend. Në të kundërtën do dyshoj nëse ajo parti ka qenë ndonjëherë vërtet antikomuniste. Po filloj të mendoj që nuk ka qenë ndonjëherë, po nuk e besoj kështu, se Partia Demokratike ka pas edhe periudha të shkëlqimit të saj, dhe them drejtën, në nivelet larta të qeverisë, Berisha nuk ka pas zgjedhur ndonjëherë njerëz pa shkollë. Akademik ka pas zgjedhur. Mbaj mend disa periudha saktuara kanë qenë akademik. Mirë, keq. Shumë thonë që shumë politika ti kanë qenë dëm të interesave kombëtare të vendit. Po në tërësi ka pas edhe një lloj disipline qeverisë. Pastaj gjithë ky sistem ka arrit të fundin e ciklit të tij. PDPS, LSI, PDPS, LSI. Po do vi një moment edhe do ka ta ndiset, kështu që 2 lekshat marrin tani kontroll zeza marrin ata, po. Ja i mbajnë ta në këmbë. 2 leksha. Patronazhistët janë 2 leksha të rinj. 2 leksha të rinj. Janë bërë gjithë me informacione. Të gjithë kanë, i vazhdon ajo, si në kohën e tyre, dëshira e paikur për të bërë pjesë e sigurimi shtetit. Sigurimi shtetit ka 10 vite ka rënë. E dini jo, keni marrë vesh? Keni marrë vesh që ka një 10 vjet ka rënë sigurimi? Kanë mbajnë tjetër sistem një kjo qeveria. Ka tjetër kryetar. Dini? Sigurimi është sa të vej informacione, sigurimi. Se kështu është kur është që vendin e marrin dorë agenturat e huaja. Çdo gjë që ke bërë, çdo gjë që ke shitur, është si me shpirtin tënd, çdo gjë që bën të kthehet një ditë. Për vendin të kthehet 1000 fish, të kthehet haku i të gjithëve. Po edhe ato që ke dhënë kur i jep gjërat, ka tjetër kush kontroll, nuk e ke më kontrollin vet. Po fatkeqësia jonë është që kemi në krye njerëz që na kanë kontroll dhe ne. Që u bëj një pyetje, keni vënë ka 12 vjet qeverisë ky zotëri.
është futur në Shqipëri, ka ndryshime, është futur frymë perëndimore, bën secili nga një punë vogël, nga një biznes ndjer nga një të ardhur të vogël kështu. Jepni nga një shtëpi me Airbnb, shumica kanë shtëpia të kostën verit, u ka bërë në verit gjithë me shtëpia dhe vazhdon në shani pastaj. Të tjerë së di si kanë marrë, se kanë ardhur nga zona të tjera në mënyrë të dyshim, nuk po merrem me pjesën që kanë trashëgimi ose kanë frytet e punës vet. Them drejtën, kam më respekt për biznesmenët, që nga biznesi më i vogël deri më sipër e kam bindje këtë, se biznesmeni nuk ka kur hipokrizi, mendon vetëm për fitimin, për marshën e fitimit, kaq kushton, kaq humbja, kaq fitimi. Këtë hipokrizin që xhiron vërdall me prapaskena politike apo me prapaskena kujt doja hedhësh, kujt doja fusësh, kjo duhet ikë nga kultura shqiptare, se është jashtë mode komplet, duke një fare sistemi i njerëzimit këtë lloj vjetrimi. As do mbaj mend historia fare, as sigurimin tuaj, as 2 lekëshat e këtyre të rinj. Ky është llumi i politikës. Ky është fundi i politikës shqiptare. Nuk është se ka pasur njëherë në një nivel të lartë politika shqiptare, se nuk ka kulturë politike, ka qenë një nga temat e mia diplomës. Po ky është, tu s'ka më, nuk bëhet më fjalë fare për lojë politike. Tani këti nga legja jonë. Që ne si përmarrësve të rinj na keni vënë kyçin. Do vini të më lidhni pak dritat që këne prerja e vitet gjysmë më parë, apo? Se i keni prerë shkelje. I keni prerë në shkelje të plot ligjore. Keni ndërprerë punën e një medie. Dhe po vazhdoni të jeni në shkelje, se është apeluar në vendimi i gjykatës, normalisht duhet të ishin lidhur dritat të vazhdonte puna. Gjatë gjithë kësaj kohe derisa vendimi të marrë formë prerë. Si ju e dini miq që unë me disa të rinj para pak vitesh filluam një projekt pavarur për një media të lirë që quhet Trakt.al. Dhe na erdhën në ndërprerën punën nga në bashkëpunim me 2 lekëshat e lagjës, të cilët vazhdojnë të portojnë sy në kohën e tyre. Si qa thot kjo, si qa bën kjo, qaja këto që thua, se fekuna, po shkolni more, shifrin kërë, oj, disho, tani që fitoj Rama. Qa do përfitoni më asgjë? Qa fituat, asgjë s'fituat. Tani hajde lidheni dritat, se herën tjetër ato e para ju që merrni fletrufet kësaj radhe nuk do i keni më të dera zyrës, do i keni gjithandej, me emër mbi emër, se keni frikë nga ekspozimi juve. Gjithë të fsheta. Fsheta të mëdhaja. Fsheta të mëdhaja. Qeveria kushto të caktohet Ministrin Energjetike tani, apo si dihet se punën? Mira, hajde lidheni nesër. Bela, ju do pësuar i bërë shumë e bukur. Nuk talën, vërtet e kam. Shumë e bukur. Hajde më lidh pak dritat, të mësoj ca stile të reja, veshje. Mirë. Për serverat e Traktit po vazhdojnë të punohet, se janë hakeruar para 10 ditësh përfundimisht.
ka më në një kështu kanal të lirë, ky që flasën jo në Facebookun, të tjerët. Po tani do hapësh direkt TikTokun apo do presësh një vit të bëhet? Apo hap direkt, ti s'e ke problem hap direkt se nuk çfarë duhet tani. Shok dhe shoqeni një takofshëm. Nga unë, Evanthia, Shkurteva, Pango, vetës ja bëta, se mos ka në një pretendim që këto 4 vite do zhvillohet vendi, më mirë ikni që tani, se ata patologjistët nuk ikën ose janë kanë ngulur, vjen kapur këtu te ky sistem, po. Në tjerët, o do ikim se nuk do ndryshoj gjë, do ndryshoj, por nuk do flitet më shqip fare këtu. Nuk do jetë më fare ky vend interesat tona të përditshme. Ky vend do jetë vetëm të huaj. Gjysma për jeshtë ndoshta 4 vite do kanë vdekur kujt. Më ndjes më vjen keq. Më vjen shumë keq atë. 4 vite do ishte mirë që të paktën këtu të kishin hyrë edhe me që ka sjellë gjithë haljet e botës këtu, të kishin hyrë të paktën korporata, kompanita, peshin vende punës, se të paktën u fut kjo firma perëndimore, bëni secilin ka një punë, jepni ato apartamentet me Airbnb edhe kështu. Po të paktën të kishin hyrë korporat. Po në mënyrë të dyshim, nuk e di ku qëndron problemi, që këtu nuk pranojnë të vinë mas korporatat me këtë lloj qeveria. Nuk kanë ardhur kurrë, në fakt, në Shqipëri nuk kanë depërtuar kurrë. Po nuk kanë depërtuar se pse të vjedhin vetë tha, pse të vjedhin tjera tha, kur vjedhin vetë. Nëse pa analizoj, pak analizën, po mua më vjen vërtet keq. Po të paktën prisja 70, 71, ja 74, po jo 85 deputet. Edhe flisni pastaj për shitje vota. Mbajeni tani. Ky nuk është fundi. Gjithmonë politika ka një zgjidhje në çdo moment ka një zgjidhje. Po ku dini të bëni politikë me? Si jeni për atë po. Deri tani mjeshtër po del Rama për politikë, them drejtën. Dhe mbledhe mendja no. Nga unë Evanthia, edhe një herë prap, mirë pafshim. Do dëgjojmë në video të tjera. Për të folur më tepër zgjidhjen tonë, zgjidhjen politike që unë shpresoj që çdo njeri të ketë reflektuar gjatë 3 ditëve se 4 vjet janë siç është.